Përshëndetje, në vazhdimësi të traditës sonë të mrekullueshme prej gati 12 vjetësh në promovimin e librit, vlerave të tij dhe vlerave që sjell leximi për të gjitha kategoritë dhe grupmoshat, Time Center organizon ditën e sotshme në bashkëpunim me shtëpinë botuese Pegi panahirin e hapur. Panahiri i cili ka filluar nga ora 9 dhe do të jetë i hapur deri në orën 6 masdite. Janë të ftuar të gjithë nxënësit, prindërit dhe anëtarët e komunitetit të Time Center për të shijuar dhe për të parë botimet më të fundit nga shtëpia botuese Pegi. Jemi Time Center, jemi ëndra më e bukur. Leximi, një vlerë që nuk duhet ta humbasim. Leximi, një vlerë që duhet, një vlerë dhe virtyt që duhet ta ngulisim çdo ditë më fort. Ju mirëpresim. Filloje me një libër, të mësosh kur nuk është vonë. Gjithashtu, ju rikujtojmë që po vazhdojmë me regjistrimet për të gjitha ciklet dhe programet tona të studimit, për ciklin çerdhe, kopsh, parashkollor, programin e studimit pashkollor, kurset profesionale, kurset profesionale të gjuhëve tuaja, arte, informatik, sporte e me radhë. Jemi Time Center, jemi krahu juaj. Të mësosh kur nuk është vonë. Bli një libër.